Të nderuar miq, mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus. Janë 2 emisionet e fundit këtu nga Tirana, do të kthehemi përsëri në Amerikë. Fokusi vazhdon nga atje. Si gjithmonë, ndryshe, stili ynë për të cilë fakte që nuk janë dhënë. Ju falenderoj për javën e kaluar, për të gjithë këto javë që kam qenë këtu, shikueshmëria, reagimet në Facebook, mendimet që keni dhënë, nuk mund të realizoja të gjitha ato dëshira që kisha në fillim, mbase shkoj në Spaç, kam dëshirë të shkoj edhe në Gjirokastër, tek Kalaja e Madhe, Kështjella e Madhe, të filmoja të avionin amerikan që kam frikë që është ende. Fillimisht do të them diçka rreth ç'po ndodh në Amerikë. Vrasje, dhunë, por që më shumë po ndodh në ato vende që kontrollohen nga demokratët. Los Angeles, Chicago, New York, një problem i madh i polarizimit që po ndodh në shoqërinë amerikane. Natyrisht, mbas 2 vjet Covid, adoleshentët amerikanë kanë kaluar një kohë, një periudhë të vështirë mentale, dhe kjo tregon edhe një herë që dhuna është e pranishme në atë vend. Ndërkohë, ekonomia ka pësuar një goditje nga inflacioni, më i madh në 40 vitet e fundit, edhe pse presidenti Biden orvat të shfaqsohet me luftën në Rusi, e vërteta nuk është kështu. Javën e fundit presidentit Trump, çmimi i benzinës në SBA ishte $1.93 galloni. Përpara luftës ishte 3.70. Pra, inflacioni dhe rritja e çmimeve kishte filluar më parë. Demokratët kanë filluar ta largojnë presidentin Biden, nuk e duan pa diskutim që të jetë mbas 2 vite, sepse është 80 vjeçar tani, nuk ka shans, por gjasat janë që mundohen ta spostojnë, por vështirësia është që mund të vi Kamala Harris. Ka probleme me... Por kjo nga ana tjetër ka ngritur idenë që Trump mund të rikthehet përsëri. Natyrisht që Trump kontrollon 70% Partisë Republikane, por mbas hearing në Kongres dhe hedhja idesë që mund të ketë edhe akuza kriminale ndaj tij, do të bënte që ai të mos tynte në garë. Do të jap edhe një herë intervistën që ka pasur me Bill O'Reilly, me lejen e tij, e kemi dhënë në Fokus, do të jap përsëri, ta ndjekim. Large this was going to be, because everyone I knew was saying, oh, we're going to be there on the 6th, we're going to be, no matter where you went. I said, I think this is going to be really big. And I asked the Secretary of Defense, I said, I think you should recommend to Nancy Pelosi and to Congress, because they're the ones that control it, I would like to recommend 10,000 National Guardsmen to go and to police here, just in case. I mean, it's a massive rally. This could be over 1 million people. And by the way, I think it was substantially over 1 million people. You never hear that, but I think it was substantially. Did the DOD go to Pelosi? Yeah, he did. And they turned Chris Miller, who was a great guy and did a great job. He went to them. I didn't do it as an order. I did it as a suggestion. Because remember, they run the police. Right, in the district. Pelosi and Schumer run that whole operation. So a lot of people don't know this. They don't like to report it. So they went there. They recommended that I said, only because I knew the size of this crowd was going to be enormous. What you see there was, again, a very small number of people relative to the people that heard the speeches and went home. And I said 10,000 people. And Nancy Pelosi turned it down. Did you ever ask her why? Did you ever find out? No, I didn't ask her why. Okay. She'd give Well, next me time the I wrong talk answer. to her, I'll ask her. It would be a good thing. Next time you talk to her, ask Right. her. Anybody want to ask her why? But you don't hear that. I mean, I'll bet you most of the people in this audience have never heard that before. So I recommended 10, but I said, do whatever they want. They're running the cap. How can we be great? So we couldn't use that. We can't say keep America great, because I know it's a horrible thing to say, but I don't feel America right now is great. I don't feel it, and neither does anybody in this audience feel it. We're all embarrassed, Bill. We're embarrassed by what happened, whether it's at the borders or Afghanistan. And as bad as the borders are, I think the single most damaging, most embarrassing moment in the history of our country was when we fled Afghanistan, the way we got out. Not getting out, we should have gotten out with strength and dignity. And we got out like
I won't say it. We got out in a way that should never, ever happen to this country again. But every one of those leaders that you're asking about, every one of them is watching that. Okay. And they no longer respect our country. So I'm trying to assess Putin and Xi. Who between the two is a bigger threat to America? When you have nuclear, everybody's a threat. That's why I ended the Iran nuclear deal, because Iran was a threat. And I think they're going to give it back to them, which is not even believable. And if they do, Israel may not exist for very long, because that's what they have in mind. You can never do that. But I think when you have nuclear weapons, it's a different ballgame. There's two individuals who can order the nuclear weapons. Let me tell you about both. I know both of them even better than I know you, and I know you pretty well, but I know both of them even better. I would say this, both very, very strategic, very, very smart. They both love their countries. They really do. They love their countries. They were afraid of this country, of our country. They're no longer afraid. They have no fear of our country anymore. They have no fear because of the leadership. A year ago, they had tremendous respect and fear, whatever you want to call it. Today, they have none. I think they're both at the top of their game. Our gentleman is not at the top of his game, but most importantly, I'm not sure he ever was. If you look back at his record, if you look back at the decisions he's made over a 40-year period, he has never been at the top of his game. We'll get to him. But you still haven't answered my question. Who's more dangerous? I think, honestly, they're both dangerous. It depends on what day you're talking about. China has a massive military. I did ask this question to Putin, because Putin is an interesting guy, but he's a little bit, he loves comedy, believe it or not, and he loves sarcasm. And usually I'd ask him about a question, and he'd say things like, oh, they're sort of like nothing. I asked him about China, and he was very serious. He said, exact words, they are a great and powerful force. They are a powerful, powerful nation. There was no smiling. There was no anything. There was no anything. How do we fix journalism in this country? Take it and run with it. Well, I think the first thing, and I really mean this, it's we talked about how evil it is, how corrupt it is. I say it's the enemy of the people, and it is. And it's hard for you to know. He understands it better than anybody probably in the world, maybe me. But you know what? When you know, like, a subject really well, and you're part of the story, if you're a carpenter, if you're an electrician, if you're a Wall Street guy, if you're whatever, you don't know if the story's like correct or not correct. So you're reading something and you assume it's correct. We took the ratings of the press from very high to, I think it's lower now than Congress, if you can believe that, okay? But the way, I think the only way you're going to fix it is you have to do something about the libel laws. Our country has been run by fools and idiots for a long time. And we just can't let that happen anymore. And then we have an election that was a disgrace. And now we have people that are destroying our country. Our country is being destroyed before your very eyes. Our country is being destroyed with millions of people coming in, with a military that's not allowed to do what they do, which is ideally nothing. You know, when you have a really strong military, you're not going to have to use it. When you have a weak military, that's when you're going to have to use it. But our military was so strong, Bill, so powerful, nobody would have played games. And in one horrible day in Afghanistan, the whole world no longer respects our military and no longer respects our country. But we can turn that around, make America great again. If you had one thing to do differently during your presidency, what would it be? So it's a great question. It has been asked a few times, and you know, there will always be things you would do differently, no matter what whether it's your business or your personal life, no matter what. When I came to Washington,
I was only there 17 times in my life. I didn't know the people very well. I had to rely on people to give me recommendations. I would certainly have made certain, and we had some great people, but certain personnel changes. I would have had a few other, he says Attorney General, how about that? Now, I would have made some other choices, and now I've been there for 4 years, and I'm sort of still there because everyone's calling, wanting me to endorse and giving me recommendations and all of these things. So I would say really personnel changes. I wish I had a choice to, or a chance to do that again, and maybe we will have, but now I know everyone and we won't be making any mistakes. I hope we're not going to make any mistakes. Në kryet qeshes. Të na kujtojmë të rinjt se ne punojmë dhe vështrojmë vetëm drejt tyre që janë e ardhmja. Të na mbështesin fshatarët. Who did you enjoy speaking with the most? I mean, many of them. The ones I did the worst with were the weak ones. We had weak leaders in the world too. The ones I did the best with were the tyrants, and they all say, oh, he loves tyrants. He wants to be a tyrant now. I just, for whatever reason, I got along great with Putin. I got along great with President Xi of China. I got along great with Kim Jong-un of North Korea. And isn't that good? Isn't that better than having a nuclear war? Të na kuptojnë veteranët se ne do t'i kemi gjithnjë në kryet qeshes. Edhe ti e djetë. E mirë, për atë periudhë flasë. Jo, nuk ka gjyqe tilla. Nuk ka gjyqe tilla. Ka sigurisht e djej. Jo. Unë shoku Enver kam thënë, shokut e Kurani kam ngritur këtë, edhe më përpara edhe tashti, që ka ekzistuar në 50-a një gjyq special I sigurimit. Nuk e di deri kur ishte. Ajo do para, ajo praktik, çfarë është bërë, ku është bazuar, si është bazuar këtu. Unë e di. Edhe sikur të ketë qenë një dekret. E ka bërë, kupton, prezidiumi, e ka dhënë qeveria. Po na thuaj ti ç'ke bën me këtë dekret? Kë ke vrarë, e kë ke prerë? Po mirë morë flasëm para 56-ës, më çudi e madhe, para 56-ës. Jo, nuk është çudi e madhe, hiç. Jo, shoku Enver, po... Është realitet, nuk është çudira. Po s'është pas... Çudira bën shënthomaj. Neve s'bëjmë çudira, jemi marrë. Një problem tjetër I madh është arsimi në SBA. Condoleezza Rice, ky emri I madh I politikës amerikane, është një nga profesorët, PhD, ka bërë një intervistë në sekretaren e fundit të arsimit, Betty DeVos, e cila shpjegon realisht çfarë po ndodh me arsimin amerikan. Ta ndjekim. And how it helped shape both your agenda as an advocate and as an advocate, but also as you entered. How do you think parents can be most effective in this movement? Well, I think parents can be most effective when they actually are given the power to make the kinds of decisions and choices for their children that many thought they had before. And they have realized since the pandemic, they haven't had quite that kind of input and influence.
And so I do believe that parents have awakened in ways that I haven't seen in the 35 years I've been involved. And this is particularly beneficial for the lower income parents who have not felt they've had a voice. Suddenly there's a whole chorus of voices, and it's around many different reasons, and there's many different motivating factors. But the family is the primary place of responsibility for a child's education. Jemi kthyer në studio, sot do të kem Astrid Dinosha, i cili do të na thotë diçka që nuk është thënë, lidhur me zonjën Aglaia Zoto, e cila ka dhënë intervista të shumta, por ka shumë gjëra që nuk janë thënë. Dinosha ka pasur probleme, ka shkuar drejt arrestimit pikërisht me kontaktet që ka pasur me Zoton dhe di shumë më tepër se të tjerë. Çdo të na thoshte ai sot diçka që nuk është thënë nga kjo zonë, që duket që ka qenë në agjentura të ndryshme, është kthyer në Shqipëri nga vitet 80, mos gaboj, dhe ka një njohuri të madhe dhe për drejtuesit e lartë shqiptar, Yusni Kapo, Mehmet Sheu, dhe mbart me vete disa sekrete, që ka ardhur koha që të thuhen apo jo. Patjetër. Unë mora indicje nga shkrimi i ditarit të zonjës Aglaia në gazetën Panorama, kur thoshte shumë të vërteta, ose tërësisht ato që i thot në ditarin e saj janë të vërteta, po Aglaia ka pasur, ditarin e saj ka pasur edhe një libër tjetër, refleksione. Ky libër, për këtë refleksione, Aglaia s'ka folur kurrë në jetën e saj. Unë kam pasur fatin që të lexoj këtë libër të saj, refleksionet që ajo bënte për karakteret dhe tipat e luftës nacional shqiptare që nxjerran fillën e saj, që në moshën 15 vjeçare që ishte partizane në qetën e Bregut, dhe ka zbërthyer tipat dhe karakteret udhëheqës të kësaj lufte. Ajo në refleksionet e saj flet qartë për pothuajse të gjithë udhëheqësit shqiptar që nga viti 42. Bëhet fjalë për Yusni Kapon, për luftëtarin erojin e popullit Zao Koka, për Kadri Azbiun, për Mehmet Sheun, për Manush Miftiun, për Shefqet Peçin, për Mustafa Matoitin, edhe shumë për Ramize Gjebren, e për shumë personalitetet të tjera të kësaj kohe. Vjetër e shkrimet e saj në këtë libër janë sa dhe pak a shumë edhe pak artistik, letrar, dhe përshkruan këto figura. Po ama mos harrojmë që aktiviteti i saj ka qenë funksional deri nga vitet 79 dhe në vitin 79, mbas vdekjes së Yusni Kapos, në këtë libër nuk është shkruar më asgjë. Fatkeqësisht ky libër nuk ekziston. Të paktën në ndjenin time, për arsye se në vitin 86 Aglaia më tha që këtë libër e ke marrë ti. Por në fakt unë nuk e kam marrë këtë libër, unë e kam lexuar këtë libër, pothuajse të gjithin, dhe nuk kam dashur që të flas. Po ama sigurimi i shtetit shqiptar, si duket ra në dieni të kësaj historie, dhe kërkonte me gulm që të dinte se çfarë është shkruar në këtë. Për këtë, padyshim që filloi suverimi im. Unë në këtë kohë isha antar partie, nga u përjashtova nga partia dhe shkova në prag të arrestimit. Vetëm se kishe kontakte me Zotin, ishe njohur. Ndoshta s'ka qenë vetëm kjo, qëndrimet e mia liberale quan deri në këtë pikë. Edhe miqësia me këtë tregon për liberalizimin që kisha unë, se si Aglaia rreth viteve 79-80 ka ardhur në Shqipëri, dhe qëllimi i saj, i vërtet, duke lënë Parisin, duke lënë jetën e saj shumë të mirë, ajo i thonte në Sacré-Cœur, në zemrën e zemrës Parisit, erdhi në Shqipëri për të jetuar në Lushnjë. Aglaia jetonte në një apartament modest në Lushnjë,
ku treqereku në atë apartamentin, ajo kishte të zënë me sende që kishte sjell nga Franca, rroba të ndryshme, televizor, e shumë gjëra tjera, dhe unë kur kam shkuar që kam ndenjur disa herë atje, kemi jetuar vetëm në atë aneksin e vogël më tekst të kohës komunizmit. Domethënë, shtëpinë tjetër e kishte të zënë dhe aty në këtë shtëpinë e saj kam rënë në kontakt me librat e saj, me ditaren e saj dhe edhe fatmirësisht çfarë do ishte interesante, për shembull, interesante është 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 thënë që ka pasur lidhje me KGB. Aglaia kur ka qenë në Bullgari, që punonte atje, më ka thënë shprehimisht që në atë kohë ne dimim që Ahmetseu ishte agent i KGB-s, për këtë në bisedë sipër edhe sekretari i parë bullgar ja kishte thënë shprehimisht Aglais. I shoqi ishte prokurori i përgjithshëm. Po, edhe Aglaia ka qenë prokurore në Bullgari dhe e shequr nga trupa e prokurorisë për arsye se sipas saj, me çfarë përshkruan ajo në ditaren e saj, për arsye se nuk i binte dakord me shumë masa represive që shteti bullgar po bënte ndaj popullsisë, më thash, domethënë që ajo s'kishte luftuar për këto ideale të gjitha. Po e vërteta nuk është kjo, për arsye se Aglaia vetë personalisht, paktën që kanë thënë mua, ka qenë agente e zbulimit tuaj. Vetë personalisht dhe bullgarët e kishin kuptuar këtë dhe lejuan që të ikte në Francë. Gjatë kohës në Francë është e vërtetë që ajo ka pasur një miqësi të ngushtë me Yves Le Tourneri, gjëra që personalisht ajo më ka shpjeguar mua në bisedat e gjata që bëmi në mbrëmje me të, dhe Yves Le Tourneri ka luajtur, Aglaia thotë një diçka interesante mbi vdekjen e Hysni Kapos në Paris. Vërtet ajo e përlyen Ramiz Alin. Kontaktet e saj me Paul Méliès, kontaktet e Ramiz Alis me Paul Mélièsin dhe Yves Le Tournerin, të paktën kjo kishte kontakte të ngushta me Yves Le Tournerin dhe ka qenë Yves Le Tourneri ai që e ka prezantuar dhe me Mitterrandin ish presidentin e Francës. Po të kthehemi në Shqipëri, në historitë e personaliteteve shqiptare. Domethënë kaq thotë që Ramiz Alia ka qenë ngatruar të vdekjes. Pa diskutim dhe kishte bindje për këtë. Që Ramiz Alia ka qenë në udhëheqjen shqiptare, ka qenë një dëshirë e njerëzve që mbas Hysni Kapos të ulnin figurën e tij. Figura e Hysni Kapos i eklipsonte totalisht të gjithë figurat e tjera që vinë në Shqipëri. Dhe kjo luftë është bërë, unë vura re dhe në bisedën në atë takimin që mua, s'ishte takim, po që më thirrën në Ministrinë e Brendshme personalisht e Kuranisaj, ku ka qenë prezent Veri Koçi, drejtorisë dytë, edhe shefi i TUSIS Tiranës, kryetari i TUSIS Tiranës, Riza Xhisha dhe disa persona të tjerë. Në këtë bisedë, e Kurani ishte interesuar për kapon? Në këtë bisedë e Kurani ishte interesuar dhe më tepër duke menduar që të më fuste një kontradikt me Aglain, kupton, edhe kjo ishte edhe qëllimi i sigurimit, që të na fuste një kontradikt që ne vetë thoshim gjërat e njëri tjetrit. Unë në këtë moment e kuptova se për çfarë bëhej fjalë dhe i them ministrit të brendshëm e Kuranisajt që unë do të flas, po jo në pranimin e këtyre personave që ketin zyrë. Dhe dua që këta të largohen nga zyra dhe do bisedojmë të dy bashkë. Kjo e Kuranit i pëlqeu, i nxori nga zyra, dhe unë aty pasaj, me e Kurani, pasaj unë e kuptova se çfarë kërkonte. Shprehimisht donte të dinte se çfarë për Hysni Kapon. Çfarë i the? Padyshim që nuk i thash të vërtetën. Dhe si pasojë pse se kam thënë të vërtetën, ka qenë edhe një misie ime me Plum Kapon, me djalin e Hysniun. Po, për të thënë disa gjëra tashti, Aglaia më ka folur mua dhe në refleksionet e saj për qëndrimin moral të Hysniut. Më ka folur për Mustafa Matoitin, që thoshte që ka qenë fashist i bindur dhe nuk është ajo që çka këta thonë për këtë. Më ka folur dhe për Ramize Gjebren. Ramizen ajo e ngritë në nivele dhe në nivelet më të larta, njerëzore, shoqërore, edhe morale. Vajzë zgjuar. Dhe familje. Dhe për këtë, Ramizen ka ndjerë vërtet, ajo ndjente dhimbje të madhe për vdekjen e saj, një vajzë e pafajshme, që vritet jo vetëm për arsyen që thonë këta arsyen morale, se ka qenë e fejuar me Nakospiron, po më tepër,
do të kuptojmë që Ramizeja kishte parë në flagrancë një funksionar të lartë duke bërë dashuri me një partizane. Dhe arsyeja ka qenë që Ramizeja si mbyll goja me këtë shkak. Pse u quhet imorale? Që të qushe imorale që edhe qofse nxirrte faktin në dritë, Mos ishte besueshme. të mos ishte besueshme. Disa gjëra duan. Tham që do ta lirojmë gruan nga lopa. Nuk besoj që ka pësuar në ndryshim rrënjësor situata e gruas shqiptare për sa i përket angazhimit saj në punë. Përkundrazi, gruaja jonë në fshat është tepër e ngarkuar me punë bujqësore. Pothuajse të gjitha punët e aravet rëndojnë mbi kurrizin e saj. Tashi, t'i japim dhe lopën, t'i shtojmë edhe 2 orë të tjera që të merret me lopën e shtëpisë. Ja, s'ka diskutim për këtë. Tani tjetër problem është për krahun dhe shoku Hedin edhe ka qenë edhe për krahas e nxitës edhe i lëvizjes së lokomotivës 2050. Nuk është thjesht kjo. Edhe për ne si parti që duhet të përkrahim. Lokomotiva 2050 ka bërë revolucion në transportin tonë, në kushtet tonë.